Sk skandale. 3, 2, 1. Prit se po kryja syrin, prit. O dhe që është ajo? Def! Ku? O def ishe! Bruno! Bruno! Është a pik, është a pik, atë mere. Atë mere, atë mere. Ama, Bruno! Pa Juli, po tje! Atë e hosha. Hajde më se e Nuk hosha, o besoj, nuk Juli. besoj, nuk besoj. E hosha. Pushati! Edhe ti. Shtyja ne, shtyja ne. Ua, ua, bo me këto pranga to. hyrja tjetër. Japik don't mess with us. Skuba! Skuba, sa cringe. Kush e bën këtë? Stashi do të hidhen në pishinë, ju kujtu që shpëtun pjesa tjetër. Well, let's watch it. Ju kujtua se starsat e mbetur shpëtuan nga e hedhura në pishinë? Kur do i mbysim këtë herë, do i mbysim të gjithë. Let's go. Aty zemra se do bëjmë video la vile. Okej. Ah, po thjesht do bësh një lajmërim. Qa lajmërim? Për si mendon ti që do ndihen ato starsat e ri nëse vinë? Ah, okej. Hajde. Ashtu do rrish? Ha? Ashtu me kanatjere do rrish? Se qa bëj? A ish? Jo, jo, s'ka gjë. Se dush. Hajde. Ju Stars of the Angeles që do vini, e keni bo video në kanë bo dhe... Di herë, di herë. Qa viti? Hajde, di herë. Po, më e kanë bo. Mirë, po thjesht tuj qa këshillë do japësh, hajde. Qa këshillë? Po, një. Këshilla ime për... Bezdis shumë kjo, zemra. Ktheje këtë. Oh, Gendisha! Isha u lak? We clog. Oh, Gendisha, ua si e ka flakaru. Ua si e ka flakaru. Rria mas më ka het flori, rri. Duket se pa e shijon. Hare e prisje! Jeni të i pëlqen ose? Skandaloz. A, skandaloze, si skandale pra, bëni subscribe që shifni kështu si puna këti. Morët vesh. Ah, rri, rri, rri. Ah, ose me kam portofolin, rri, kam portofolin, telefon, kam telefon, kam telefonin, pret, kam portofol, kam portofol, ose me kam 100.000 lek, rri, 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 o jul, kam 100.000 lek mi me kët, ose ma si kam lek, rri, psikopat. Tani në Florin herën e fundit nuk e hodhëm dot. Po ta bëjmë këtë herë të njëjtën gjë nuk do na besoj, kështu që kemi një super plan. Kemi marrë një nga gazetarët e vilës që të bëj kur ka humbur diçka në pishinë edhe do shtym nga mbrapa. O Flori, po diku aty më ka rënë. Po ti po lahesh apo çfarë? Po jo, më thjesht po fusja duart aty te pishina, po të lutem se është shumë e shtrenjtë, të betohem, edhe do më hapi shumë probleme. Ja shoh për po. Shife një çik. Po duket që A shef! A shife! Stop! Aty e ke? Stop! A, ta lava hakun. Hajde! Mos ka, mos ka, aman! Mos E më flerë bashkë me Argentinën të laga. Laga i skuadrët. A ke qenë me provove ti pishinë? Jo, jam mirë. Ah, mos i lagur, mos i lagur të lutem. Po hajde bëj shpejt pra me që është vap, hajde. Më burse shumë vapë. Kesh për audicionet. Qa të them bro? A do me me? Ja, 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 për kokën time, jo, për zotin, jo, për kokën, e, jo, do të rrap, do të rrap, jo, do, e, jo, e kam seriozisht, e kam seriozisht, e kam seriozisht, e kam seriozisht, Avi, o, des, o, des, e kam xhirim, o, idiot, I smur, ua, sa idiot është. Tu e ke seriozisht e mësu keq ti. Nuk ta marr me qesh me ose ta tjerët. Jo, po të them. Po qeshe, moj. Po jo pra. E qesh apo jo? Po s'të hodha, moj, Ua, qetëso. sa idiot është, jo. Të hodha, ignorante e vet. O, Të hodha des! fare, nuk të hodha. Do bësha të vinë skandale se sa Dalina kështu për starsat e rinj, po kështu një thirrje bëj aty te kamera. Vila më rinore, më Okej. okay. Bla bla. Edhe çik floft. Nëse doni të bëheni pjesë e vilës më të famshme dhe më të çmendur në Shqipëri, ky është momenti. Sot ka zër vilës më të famshme, më të çmendur. Po çfarë Bëj diçka më. Ku do vesh? Ku do vesh? Hajde. Një. Dy, hajde. Ide! Nell'abisso freddo ti precipito per Skaj, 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 skaj. Se nuk e tjente, nuk e tjente, nuk Ah, bro, qa dhe robi më? Po jo mos fol fare, mbyll. Le, le, le. Nëse doni të mbysim dhe ju, subscribe. Dhe kemi ardhur te komentimi La Villa Dramës, ku këtë herë kryefjala ishte sherri i famshëm i shkumës së rojes mes gjithë Dardenisë. Që zbulum kush e kishte bërë, ne sikur se dinim. Dhe ditëlinja e Fatosit, që nuk ka ftuar disa nga starsat. Bëm filmove! Si e? Qof një gjë të lutem se më duhet për të prodhimi nesër. Mara shumë shpejt. IT ajon 01003. Po Google. Hajde rikrijojmë. Hap se kam një detyrë shkolle. Hymë te sistemi qendror, kalojmë te databaza e kompanisë. Portal. Passwordi 4 njësha, e kemi. Ua. Ua. Ua, më ka rrujt makinën. Ua. Ua, aty ndërkohë Fire Boy, Water Girl. Ua, dhe ma fiste ky niveli nuk e prisja të humbja. Dhe pa kuptuar, një kamp i ri është krijuar në vilë. Doli goca në penxhere. Okej. Zonja Bilbil po çfarë kampi, kampi. Paruke. Kampi drag queensave. Një kamp tërësisht i veçantë është Kampi krijuar. në takave. Mos ha, dreq maj djetë! Jo, zemra, unë kam nga menopauza. Unë kam nga menopauza. Po unë nga çfarë kam që më shfrybar? Si jam si flutur jam. Që si jam si flut, tu që në vilë. What, what is going on? Atë është bërë gropa të Flutur. larva. Flutur në kohën e dinozaurëve, ndoshta. Fosil. Me, me ato përmasa. Ose flutur para metamorfozës. Jo, paska Fatosi një surprizë për ty. Po kjo nga doli. Hajde, hajde. To si të e prit, apo s'është vesh se si femër kosti. Me fort tash i mora kot, po me Me që i përdor kisha pikë për A janë të përdorme? Më shkatërro Ema këtu kosti telefon vetë Ema. Mu të veshi ati të i përçap me gojën hapur? Unë Emës, bitch. Do you mind? A ka mundësi? Të bë asë më rë. Hajde mbyllim. Let's I'm bored. Let's close our mouth. Se qilo. E pak Zero taku do nal. Ua, se mesazh. Wow, ftesa ditëlindjes. A star was born on 15th of July, Kostian Gjerazi. Kosti me Atë e ke 15 ditë, korrik. Si e ka lexuar sikur është lind vetë atë ditë. A star Kam is lindur born në 15th of July, Kostian Gjerazi. Ua, për çdo fix. Ka shumë drejt Fatosi nga ftohtë e lindja ime. Bravo. Ua, më tha jam yll. Meteor ndoshta. Ua, zemra, jam ftuar te filmi Lady Gaga. Po pikërisht pra koleg prej dy vitesh, po ti e di të gjithë si i kemi relatat ne. Mu më shkatrojnë ato lopët mbrapa. Është aq është maskull që ti ke në lindje. Ti je i ftuar njëherë, për çfarë na bën këto drama kot? Ajo makina Shtype. mbrapa. Jepi gaz, jepi fu. Jepi gaz Alti. Alti prapë. Të xhiru kush e punësoi këta me Kriston, një shofer për një ditë. Për kë e ke këtë, për kë e ke? Jo, more nuk e kam. Si Nicki Minaj e lopa. This boy named Troy used to live in Detroit. Big big dope de la money. Edhe bishti on beat. Nxori prapa nizën aty. Pa, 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 way. What he say? He could tell I'm Kush ka ngel tjetër? Juli. Juli Juli. i ban alergji plazhin, nuk është një i plazhin. Juli rrit në qerret, e kupton ti? Mu rrit me I zdete. bën oh, okay, Ariel. Unë një Derisa- sirene e vërtet. Unë me derisa- grupi sirenave në me treshkën. Derisa derisa iku Trifoni tha bab. Du kam. Do që ti i ke tjetër princi. kombinat. Se lë Desi, me gjithatë mlef që kishte. Oh. O, E prorë, mund t'i ta pak? Ke lejen time Juli. Se në desi o tape. S'u më lë Kush Desi ju do. pësoj ju? Fiks kush i punësoi këta. E kupton sikur është pronë e imja Juli, nuk e lë Desi. S'keni për ta. Se pra do dalë sot. S'keni për ta. Ariana me Cynthia, prap. Kesiona ishte mazi, që as tha, mos mirë njohës, shoqëria, ti bën kështu, ti bën ashtu, që ta marrë ta marrë të emisionit tash. Në vit emisioni mos i thotë i qind zeza, jo, vëlla s'do vish. Ne vim nga e ardhmja. Ja një thumbnail ku ti me Kesianën Aldi. Nuk ka shans të vi. Episodi i parë, Kesiana Aldi kri. Kush i punësoi këta? Kush i pajtoi këta? Kush janë këta? A, se ke drejtë se Artemisa ka një episod. A është në punë Artemisa si ka lënë? Ua, do t'isha hap ky programi që kur punësoi Dalina Mici. Pse u rikthyem këta? Më fal, me kë do ta bëjmë emisionin, se nuk është vetëm neve të dyve. Oh, Nuk me është këtë e vetëm bësh neve emis... dyve. Me këtë e bëjmë emisionin? Po sikur ishte suksesshëm vetëm ju të dy. A? Pas suksesit të klubit të sheqerit, do bëjmë vetëm emision vet, a? Ju duhemi? Ups. Kam na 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 na. O të sa herë që punoj Kalli, kalli, kënej fustanat Dhe ane, kur në Mos ja falni, mos ja falni Kam punësuar në regji tani. Jo, nuk ka lidhje, thjesht po bëj gjonat gati se kam regjin atje. Jo s'ka lidhje, nuk kam regji, po po bëj gjë gati se jam regjisore, më punësu regji. Kush e punësoi regji këta? Kush e bëri regjisor? Ema, tu më flirtu, po ke fillu regji? Jo, s'ka lidhje fare, nuk kam fillu regji unë. Budalle. Po regji po bëj. Si jam unë? Po nëse më edhe po nuk je, nuk ka gjë hajde të regjia të vënë. E ç'do të bëj me ty aty në regji unë? Unë do rol. Do rol. Pa të bëjmë role play. Li montazhierës. Ti montazhi unë regjizori, ti aktorja. Ti hidraulikja, unë kuzhinieri. Ose ma do rol unë, do rol, po për ta menoj. Pse kjo? Kjo e ka bo? Hmm? Kjo e ka bo? Kjo ka rrit makinën e Xhesit? Kjo ka rrit makinën time. Ose ma... E keni që nuk e ha fare. Can I book a session? E book a tast? Po Gjesi që po shpërndan këto letrat Si Regina George This girl is the biggest skunk Okej, bidai. Komshin të Dum kalu. dum dara dara dum dum dara dara dum dum. Bas. Ah. Kjo jeve të shkuma. Hajde bëjmë të ne. Të hajde të kështu si indian. Pse vetëm njënë e nanë më flir, pse se ka bë dhanën tjetër? Po do të ketë një takim makina dhe ka bë gati për të qenë gati për takim special. Top 5 shakat më idiote që janë thënë ndonjëherë. Ai që shaka. Më duket, duket. Çfarë ishte qëllimi i fjalisë Grumbull fjalësh, grumbull fjalësh po zgjedh. Unë kur shtypa autokorrektin. Edhe më ka sharë, dhe më ka përqeshur dhe tani shkon vendos fotot e mia nëpër muret e vilës. Kur i kam shkatru makina me shku mroje. Si ku zona jo? Me nozja do. Pasojat e veprimeve të mia, jo. Misi, hajt se ke dal mirë në ato fotot, ka dal trupi perl. Kosiani që do thjesht ndrojt Simona. O misi, të lutem dili e je shumë. Kam 3 orë legrash për bërë, lutem dil nga dhoma. Për çfarë e bën? A e nisi ajo këtë lojë? Le ta mbaj me qenë se është e fortë të bëj lojra. Gjesti tu e majt lojën misi. Misi të lap. Oh, le ta mbaj, po po e mban pra shpërnda fotot misi tani. Si ku zon? Hajde se çojmë ne, hajde se bëjmë ne nga ajo. Dhe kush do tjetër këtu vërdall. Ta me hanti me këta. Hajde. Ah, me ka dole ti me Po me ne normal, se ne nuk i ngjisim foto shoqes te Mos përqeshni. Hajde me Flori sa të çuna që marrin atë gocën që qanë në gjimnaz. Nuk, lër, lër, lër se A ka qetësohet. lidhje me Benin, pse po qan, pse po Jo, qan? lër se e di vetëm unë pse po qan, lër qetësohet. Kush do t'i bëj keq? Hajde rikrijojmë. Hajde Artemis, mos qaj. Çka ka Artemis, o Të lutem, mos na bezdis, e di vetëm unë pse ashtu qaj, vetëm unë e kam shumë shoqe të ngushtë, okay? Hajde, të lutem, hiqe kamerën, ju- misi, misi mos. Na lër rahat, lutem. Mendoj që uh, komenti për Artemisin është më i rëndi. Nga gjitha që Opinionistja jo. E ma Unë mendoj që Artemisa duhet dalë nga shtëpia sepse është shumë gabim. Who the fuck asked you, Eva? Se nuk shkove me kërku si unë po i mora hakun. Dhe vazhdon, nga opinionisti kalojmë te Eni Çobani jon Alti Gjoka. Artemisa, më thuaj pak, pse? A është episodi tjetër, bëjmë çoban. Artemisa, në vitin 2015 më ka humbitur një lopë. Lopë të kërku fatosi atje në kohë. Në vend që Tule diskutoj, shkon e bën me llak sa këte ani. Shkon i bën me llak. Kena thënë çdo gjë për sa ato që ka parë Artemisa. Unë pasi gjova llak më në shlakut. Misi, Gjesi si je? Ua, Misi, jo, se më ngritë flokët. Qëto, nuk mund të shkosh në këtë nivele. Qa nivele mos e... Sa niveli Keni ka shku ju në këtë nivel, pa shkoj unë. What the fuck? Hajde rikryem me këtë. Si që keni shku ju në këtë nivel? E pyeta, pse nuk shkoi një nga Ore, çunat? ky ti thash edhe unë asaj. Ti t'ja bësh shoqes tonë. Okej, gabimi i parë që po qante Aldi, gabimi i dytë është që s'po del as i lë. O zëra, po, të Aldi, të Aldi misi. Gjithë njerëzit. O, Aldi është fiksu kur du të shkoj të marrë ne, kështu tash e them. Ë, Po pse po qanë misi? Është episodi kush i punësoi këta janë psikolog për një ditë. Ku është Kristolli këtu? Apo është bë gjyqtar ajo? Është plot twisti deri në fund. Me thënë drejtën, ma keq më erdhi sepse dush me qetë ti personi që e, deshe me vun karrem Artemisën. I thot, Janë i, qiti Flori. po me shumë mundësi, autokorrekti. I thot Artemisës, sepse do të me qenë ti personi që përdorin si karrem Artemisën. Okej. Do kale, do kale. 6 7 6 7 i s'bën asën se kjo që ta Aldi. A të ka ftesë për ditëlindje ty? I të fatos. Ha. Se i tu në tuli. Normal. O, Kosti. Normal. Normal. Do jetë frymëzuar, si duket do ketë bërë dhe dekorin me specat kuq. Fatos tani. Alo, eventet, ma bëni pak specin jeshil. Ma bëni pak shalqishit, mendoj se kam përlushje. Mos këto që kam kopju atë, okej, faleminderit. Po, sardin e kemi, besoj, ha? A ka frikë nga sytë e ti, bëj nga veshi këtë këngën. Edhe thujni, a je bukur atë ditë, jo atë natë, okej, hajde. Ciao. Që menoni të bëjmë në gjë në këtu? Jena vetëm ne. Aman, po pse me u marrë? Kot, si me i Do- dhënë vëmendje kot. Pse mi dhanë vëmendje kot e prap jam le të pesë kështu. Um, Duke i vënë vëmendje. duke të duke menu planet që do i bëjmë, kupto? Hajde zëm si jep vëmendje kot së koti. Të mos më ftosh mua në ditëlindje, e të ftosh lloj-lloj robi. Rob ndërkohë. Llollë rob që do tema. Nëse jemi nuk e marr dot inat nuk e shaj dot drejqin, edhe pse na shau nuk e shaj dot. Faleminderit miq të nderuar, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për sot. Bashkëjemi në episodin e radhës. Mua. Në top 5 të kësaj radhe kemi marrë top 5 kombinime që do donim ne të shihnim te vlogsat. Nëse bëhen në një ditë bukur kur ta japi i madhi Zot, a? Sugjerime po të I bësh madhi dhe mos e Zot. kishim marrë. Tani na buzi. Nëse vendi 5. vendi 5 është Artemisa, vetëm. E di pse? Që të dështonte dhe të pushojmë më së të fund. Ka vëmendje ke. Që të dështonte dhe ta pushoni në fund. Vlog, si u pushon nga puna? Love me anyways. Vendi katërt Juli? Shumë. Edhe në vend të katërt mendoj Ema dhe Kristo. Pa, pa. Vlogu vdesën me zero lekë. Për herë ju ndodhën një aksident kështu te Goci edhe mendoj që të dyja bashkë do të mjetonin. E vërtet. Po, fal. Tu im nga ne i majt u ec kështu, kose do të më bë E foto. kena nis shumë mirë, unë du të pushoj misin, ti do të që të vdesin ato dyja. Nuk Okej. po që të vdesin. Po dhe, do të jetë shumë mirë si vlog, sepse do vdisin të dyja, okej. Jo, i duam gocat. Vendi i tretë, Flori dhe Kostiani. Do shifja shumë se Kosti është bol, kurse Flori është me muskuj, kështu si si paralelizëm, shumë shumë nice do ishte. Do të hiqe pas. Kështu nisi këtë skenat e ditë po. Nëse, vendi i dytë Juliana Zgura? Në vend të dytë mendoj unë dhe Genti. Oh, vlogu, vlogu i parë mute. O Genti përshëndetje. Nuk folëm për 24 orë? Dhe u kënaqëm? Unë dhe shifja, me të drejtën, unë dhe shifja. Dhe vendi i parë, beefi më interesant dhe beefi më kot pa lidhje, Fatosi dhe Kesiana. Do të të shifja në një ambient nga këto dhomat, Kush mori më shumë vipa? Lufta vipave. në një dhomë kështu të bardhë, pa dritare, thjesht të dy këta. Mendoj, o do bëheshin shok, ose do i gjinim të dy, gjinim. Normal të gjin që jam mamitan. U bëra si Fatosi me që e përmenda, nejse. Shpresojmë që vlogsat të bëhen, se dhe ju keni qef t'i shihni edhe ne keni, kemi qef t'i bëjmë, apo jo Juliana Zguro. Po, shumë. Dhe deri Mezi pres për vlogun atëherë, tim që ka. po, vlogu Julit mute. Deri atëherë nga unë dhe nga Juli, mua! Puçi, puçi! Andale!